Uobičajene fraze. Albanski jezik. Fraza të zakonçme. Gjua shqipe. Zdravo. Përshëndetje. Dobro jutro. Mirë mëngjes. Dobar dan. Mirë dita. Dobra večer. Mbrëmje e mirë. Laku noć. Natën e mirë. Kako si? Si jeni? Hvala ti. Faleminderit. Hvala puno. Faleminderit shumë. Drago mi je što te upoznajem. Kënaqësi që të njoh. Vidimo se kasnije. Shihemi më vonë. Doviđenja. Lam të mirë. Dobro došli. Mirë se vini. Dobar tek. Ju bëft mirë. Sretno. Paçfat. Oprostite. Më falni. Izvinjavam se. Më vjen keq. Da. Po. Ne. Jo. U redu. Ok. Brzo ozdravljenje. Shërim të shpej. Molim te. Të lutem. Nema problema. Nuk ka problem. Odakle si? Prej ku je? Kako se zoveš i? Si e queni? Pomozi mi. Më ndihmo. Sretan rođendan. Gëzuar ditëlindjen. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal. Mos harroni të abonoheni në kanalin ton.